Unë qysh erdh puna me shku në Bosne, në Emin Bajrami edhe Enver Prapashtica kanë qenë në Bosne para meje. Me tonë të se kum planifiku hish, po ku është me më thirë dikush, me nëse s'preqa me shku. Tash ju tregoj qysh, edhe po më thirë Emeri në telefon Prapashtica, tha: "Arsim, qështu qështu", tha, "po lypët një sulmus edhe një mbrojtës", tha, "po vini ti me Ilir Shuleta." Thash: "Qysh s'po vi, se këtu në altani futbolli, se ke fundi." 97 në Po. po. Pe thiri Ilirin, tha: "Po shkojmë, Arsim, s'është problem, a din." Edhe unë nisëm për në Sarajevo. Edhe ata lypshin kishin në Sarajevo, po kupton? Na të shku, po më thoj ku do me shku, veç shkoj të luj dikon. Edhe i shkon një ekip Bosna Visoko thirët, ajo është një 35 km për Sarajevës. Shumë afër, si periferi, hajde 40. Na qumë një farë hoteli, nata s'di shukoj, çka po bojnë. A është në ligë parë kjo janë? Jo, lig të por, ata ishin top ekip, tre reprezentatus, Bosnës. bash pikërisht një sulmus. Edhe dy mbrojtësa fatkeqësisht për Ilirin. Edhe shkojnë na, po mërzi janë tjetër nënë në i lufta. Tenkat për unë gjithën të menza studentave, qatë natë kena. 52 orë kena bu me autobus. Prishtinë, Sarajevo. Veç po, veç e ku morë një jakë në trener, ka të një por patika.